Nderim dhe respekt të pakufishëm për doktor Maksim Llambër. Mbajmë mend shumë mirë se para dy jave kushëririn ton Sokrat Bombaj e nisëm drejt Tiranës në një gjendje tepër të rëndë. Nuk kish mundësi të mërmëriste një fjalë. Nuk kish mundësi të lëviste as gishtin e dorës, por as atë të këmës. Kjo pra ishte gjendja shëndetësore e kushëririt tonë. Por nën kujdesin e doktor Maksim Llambër, shohim përmisime tepër të dukshme tek ai. Kaloi një javë dhe kushëriri përsëri na kthehet pranë ambienteve të shtëpisë. Ai filloi të flasë. Ai filloi të lëvizë. Ai filloi të ngrihet në këmbë. Ja pra, mbrekullit që sjell doktor Maksim Llambër. Por kush është doktor Maksim Llambër për shumë njerëz të cilët duan të dinë për të? Është një mjek kardiolog i cili është diplomuar në mjekësi në Itali dhe specializuar si një mjek kardiolog, po në Itali. A i vjen nga një karierë të sukseshme 25 vjeçare, pre të cilave 15 vite si mjek kardiolog invasiv në spitalet më me zë të Italisë. 10 vitet e fundit i ka ofruar shërbimin e tij si mjek kardiolog invasiv në shërbimin shëndetësor privat në Shqipëri. Është një mjek i talentuar dhe shumë kompetent në profesionin e tij, por mbi të gjitha një njeri i mrekullueshëm. Ky njeri me shpirt humanisti që të kuron me sjelljen dhe buzëqeshjen që ditë të falë ai, kanë kaluar kufit kombëtar dhe ralli gjen edhe në për Europë. Kontributi i tij është tepër i çmuar. Ndaj sot doktor Maksim Llambër, në emër të fisit Bombaj të Selenicës, ju urojmë shëndet dhe suksese të mëtejshme në shërbim të komunitetit tonë shqiptar. Ju faleminderit.